Atere, do zhvillohet një konkurs gatimi. Juli, ti e juria e konkursit. Albano, Erbin dhe Visian jeni konkurentët. Qa konkurs, qa? Që? Konkurs gatimi. Më mbylli komunikim me sallën. Legend. Visian, ti ngatron gjithmonë emision. Albano nuk je shumë i vëmendshëm. Nanani, tarirari. Jeni 602. Erblin, je më i miri në çdo gjë. Ju lutem regjia. Pse shof mirën apo kam të? Fali pak, regjia. A shef mirë tashi? Urdhë. Shef mirë tashi? Shof. Se kishe kapucin, për në nuk shikoj mirë. Gati, hajde shpejt. Lec, Visian, këtu. Erblind. Hajde Erblind. E pas ke vënë atë kapucin si sytjen. Si sytjen i ram. Ja, bravo, ajo është. Bravo. Albano, gati, rështoni. Të gjithë nga një ambient, të gjithë në tavolinat tuaja. Gati? Mor Albano, s'ka shkurre që ti... Jo, s'ka kapele, s'ka mbulon shkurre. Se qëfar gatuaj, së është surprizë. E ngatroj. Atëherë, do fillojmë. Atëherë, juve sot do gatuani. O, Cuno, më falë, o, Renzo. Kur fillo kjo loja zarfin apo dhuratët? Nesër. Tjetër ajo më bërë, shloj tjetër ajo. Se s'është kjo loja? Atëherë, Ma vë qik po deshe. si jam ledhin do të kalabujku. Faleminderit. Imagino që kapuqi ka një vërim. Qëllim, që mos bin qimet në pjatë. Atëherë, sot do gatuani diçka tepër speciale. Keni në dispozicion vetëm një? Si e ka kë? Agron. Ku di unë? Vetëm një? Agron. Preshi, fruti më i mirë. Kujdes. Pra, preshi pra. Jo, prezantuesi. Më fal një sekundë. Si e ka agron apo presh? Presh. Preshi pra është momenti, është ingredienti që ju do përdorni për të bërë provë. Vetëm presh. Koha filloi, keni 15 sekonda kohë, sa keni? Jo 15 sekonda kohë. Keni sa doni ju kohë për të bërë diçka me presh. Fillojmë. Më fal, do me thënë do bëjmë një gjë vetëm me presh. Po, vetëm me presh, sa po e thash? Nuk mund të përdorim në një gjë tjetër. Jo, vetëm me presh. Look at that. Presh, ha? Shikoj veten në pasqyrë. Po e dëgjon veten apo jo, çfarë po thua? Po. Jepi. Unë dua pjata luksoze, të pa provuar ndonjëherë. Do me thënë, duhet të bëjmë pjata luksoze ne tash, të pa provuar ndonjëherë. Mund të bëjmë një pjatë që dhe e ke provuar. Të pa provuara ndonjëherë. Keni 4 orë në dispozicion. Më fal. Sa orë kemi në dispozicion? 4 orë në dispozicion, plak. 4 orë i kemi në dispozicion apo i kemi kështu kot? Po ti je deficient nga natyra? Filloni, 4 orë në dispozicion. Të fillojmë tashi. Se bën shumë ti djali. Po përzijej ajrin. Kam fut ajër të freskët edhe po... Mos shbëj shumë. Filloni. Qa të fillojmë? Filloni gatimin me presh! Se gatuajmë në këtu, qa bim në këtu? Jo do lozim sha, do gatuaj. Unë të lozim kaçavidash. Filloj. Fillova. Fillo. Po. Atëherë, jemi këtu pra në gatimin e të mërshëm me presh. Çfarë keni gatuar? Unë më kishte bërë plaga dje presh, e thash, zda dhe dje presh dhe sot presh, që bëra 2 vezë të skuqura, të cilat, sepse kanë dalë që si Godzilla, se kuptoj, po. Po, juve, çfarë keni gatuar? Arbana, shiko, mua, më falj. Jo Arbana. Jo, unë duat flas, kam drejtën fjalës, dakord? Ne tregojmë veten këtu. Unë s'kam ardhur këtu për të gatuar, okay? Kam ardhur në shtëpi të tregoj vlerat e mia. Plak, është emision gatimi, plak. Është emision gatimi. Atëherë, vazhdojmë, Erbin. Çfarë keni gatuar? Atëherë, shef, unë kam gatuar një sallat me presh të tymosur. Dhe kam shtuar aty disa fletë preshi të karamelizuara, shoqëruar me një bryle preshi, dhe gjithashtu bëra edhe një verë stazhonova, prita një muaj dhe stazhonova për ato 4 orë që nga preshi në dispozicion, po dhe bëra një verë nga preshi,
Aha. Të gjitha këto... Shumë e mirë. Shumë e mirë. Wow! Shumë e mirë. Atëherë, si që shikoni, gatuesi ose kushinjeri më mirë është Erblini dhe tashi ne do shpallim fituesin e fazës së parë. Bam bam. Bam bam. Bam bam ishtë fituesi fazës së parë. Tjege bam bam. Bam bam është tension. Atëherë fituesi i fazës së parë është bam bam. Pa qafur këtë s'ka se ka asnjëri bam bam. Bam bam. Po i pyeta se kanë bam bam asnjëri. Fituesi i fazës së parë është Visjari! Albana, alo, më dëgjon? Albana, shumë faleminderit që e fitova unë provën. Një sekundë më përsi. Një sekundë. Po isha unë më i mirë më. Një sekundë. Të them drejtë, unë s'jam futur për të gatuar këtu, po me gjitha të e fito. E djalin, e shef të preshin? Vazhdoj. Atëherë, nga ju të tre, 2 janë më të këqinjt. Kush janë? Bam bam. Bam bam. Bam bam. Ti s'ka shanse t'jesh. Bam bam. Se marrë vesh, dhe fitoj bam bami dhe s'kualifikohet tash, bam bam. Më të këqinjt janë Erblini dhe Albano! E, për pëse më burë? Isha mirë më burë. Dhe të skualifikohet nga loja, bam bam! Bam? Bam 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 bam! Erblini! Bravo, Rime. Mos u mërzi se ke edhe një shansë. Nëse S'minderes kalon fazën e kam dytë, pirë atëherë shansë, patjetër. Atëherë, regjia kalon tek faza 2. Okej, faza 2. Faza numër 2. Pi bardi i plak. Urdhë? Pi bar. Bar. Unë kam pirë gjithë ditën sot. Je mirë domethënë. Okej. Jam për shef. Faza e dytë konsiston në një provë mjaft të vështirë. Pra një provë e vështirë. Do me thënë tash duhet i provë e vështirë. Fillojme prapë po do jetë tepër e vështirë prova. Dakor? Keni 3 minuta kohë në dispozicion. Sa minuta? Dakor. Mos fol mos e Shikon? Si është? Gonin, po. Vazhdojmë. Pra keni 3 minuta kohë në dispozicion. Më fal. Urdhë. Do me thënë, ne do bëjmë 3 nominime, jo si zakonisht. Do nominojmë 3 vetë, do me thënë. Se ma keni një zgabim këtë qunin, regjia. është gabim kjo këtu. Ha? Se? Ha, si të bëjmë. 3 nominime. Më falë. Po. Kam një pyetje shumë të rëndësishme për ju. Po. Sa minuta kohë kemi në dispozicion? Po, 3 mo, 3! 3 mo, 3! Do me thënë kemi 3 minuta në dispozicion. Që më të shmendi. Okej, ju keni gjithë ingredientët që do t'ju nevojiten. Kësaj radhe nuk e keni të limituar. Por, do bëni 15 pjata për secilin. Keni 15 ëmbëlsira për urdhë. E di qa do ishte mirë fare që t'i kishim të gjithë ingredientët që mund t'i përdornim. Sa po e thash Mos më e kishim burr. limit. Sa po e thash më burr. Sa po e thash më burr. Sa po e thash, keni çdo gjë në dispozicion. Po sa minuta kemi në dispozicion? Sa po e thash më burr. Sa po e thash më burr. Wow! Brenda 3 minutave keni gjithë puça ere plaku. Brenda 3 minutave keni 4 pjata sallat për secilin, 6 pjata mish për secilin. Dëgjoj këtu, përqendrohu fresku. O shef, vazhdo të lutem më burë. He's high. Jam nuse Atëherë, me Albano. Atëherë, 4 pjata sallat për secilin. Po. 4 pjata sallat për secilin. 5 pjata mish për secilin. 15 ëmbëlsira për secilin dhe gjitha kjo për 15 minuta. Më fal. Do me thënë 3 nominime u vendos. Nga 3 nominime. Po, edhe ti debil që s'ke, nuk... Okej, vazhdoj. Atëherë, për 15 minuta do bëni gjitha këto. Gati... Sa 15 minuta? Po t'ja the 3 që parë. Thash 3... Tani kemi 3 apo 15? Apo 3, 15. Keni 15 minuta, vazhdoj. 3 apo 15? Atëherë, gati... Filo, bombë! Po sa fillu më shef, si po mbaroj. Po koha ka filluar në momentin që fillova shpjegimi. E pesa bukur e tha. Filloj bol mbaroj, fap. Filloj bol mbaroj, atëherë filloj... Jam nuse me vello. Atëherë shef, unë i bëra të 15 pjatat që më kërkove ti. Po? Atë biles bëra edhe disa pjata ekstra që i bëra për të varfrit ato. I hypa dhe kamionit. Bravo, je i madh. Rofshlare. Edhe hypa kamionit edhe shkova, ja çova të gjitha, ja shpërndava në përshpia, shkova dhe në Vlorë, në Sarandë. Ika dhe ja shtetit pa shu pastaj. Kam bë dhe për këtë kohën që theti kam bë dhe një kështu, një libër me recetat thjesht, domethënë, shkruajta bëra. Ky është pra konkurrenti më i mirë, Erblini. Pra, siç e shikoni me juve. Albano, Që nga ty, vera çajin. recetat e Erblinit. Juve çfarë keni bërë Albano?
Ish mirë, qa keni bërë ju, si kalot? Jo. What the humor. Çfarë keni gatuar sot? Jo, s'kam bërgje për drejt, po deshe porosisin në telefon, marim. Nuk do porosisin, çka jemi emision gatimi Albano. Se më marim tanin e dritës, ka catering nga sjellë, shqyqera për të ngrënë. Nuk e dua tanin e dritës, dua të gatuar. Më fal, a do e drek? Jo, mor Të të shojmë në një lokal shumë të mirë, të kënaqemi të dy bashkë. Humor Ballçi. Vazhdojmë. Atëherë, ti, Dago. Atëherë, po, ja të them unë. Unë nominoj Albanon, sepse nuk është vetvetja. Na i lë kanë atjerë të larë në përshpi, na i lën patit në përshpi, brek të larë në përshpi, nuk bën asgjë. Unë tregoj vlerën e mia Allah, kam në përshpi. Brek të lara, s'ka problem, të pa larat kam problem, të larat s'ka problem. Nuk ka rëndësi. Atëherë, fituesi është Bam Bam! A ka njeri emrin Bam Bam, du se më ngri shpi, nuk e ka njeri Bam Bam. Bam Bam! Si mund të punosh me këtë në këtë? Bam Bam! Bam Bam! Visjani! Falderit! Falenderoj Alert Qeloalia, Ken Bacon që më dhanë mundësi për të bërë mis, Paqë në botë, falenderoj dhe shoqëruesin e parë, shoqëruesin e dytë, Petri Boson dhe Julian Deva. Falenderoj. E dëgjodhëm dhe misim publicitet. Rikthehemi pas pak në 2x. Faleminderit Vodafone.